Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Tani, Kolo, dua të më rendisësh një sër lajmesh nga vendi që të meritojnë tamam këtë shprehjen e programit ton, që këtu çdo gjë mban erë. Ç'të të them, është tani se nga gjërat që mund të jenë deri diku gazmore. 23 vjeçari godet me grusht kreun e Europolit në Tiranë. Arsyeja, për parakaloj me makinë. Ai e Europolit? Po, ka këtë 23. Pa njohur. Po. Pa e ditur kush ishte ky. Dhe unë nuk e di, nuk po gozoj të hyj brenda lajmit se pash vetëm titullin. Por nëse ka një fjali që përmbledh absurdin e shoqërisë shqiptare, është kjo, është ky titull. 23 vjeçari godet me grusht. Dhe kë, kreun e Europolit. Po dëgjoj, mbase ka qenë në një segment rrugor ku ka qenë ndaluar parakalimi dhe mund ta ketë bër për të vënë drejtësi. Po sigurisht që po. Në drejtësia ti është këtu të parakalosh mua, pra i ke e ke cënuar në drejtësinë e vet personale, sepse ai mendon që nuk është i paparakalueshëm. Dhe i paparashikueshëm. Dhe po nuk e ka ditur që ka goditur njeriu në gabuar sepse aprit. Ah. Më duhet të them që ky djalë se më detyrohet futem në futem brenda lajmit. Djaloshi, pas ka thënë që ishte për vetmbrojtje pasi shefi i Europolit më vuri dorën në qafë. Shikom mordial. Po, dhe babam. Dhe këtu pasaj vjen në pikë pyetja që çfarë do të bëjmë ne të tjerët kur ta vënduar në qafë, sesa janë e kanë vënduar në qafë dhe o vetëm në qafë. Ne kemi bërë zë. Momi kanë vënë në Belblerina. Më kapi një polic, kështu domethënë më qortonte për shkelje rregull. Unë s'kisha vënë kaskën, më futi dorën në bel dhe esnim të dy si një si çift të dashuruar që bënin kështu vare vingo në porrukë. Por unë nuk e dija që në të tilla raste ti duhet t'ia fusësh me grusht. Jo, nuk duhet atë që të vë dorën në qafë ose në bel. Po nëse nuk është drejtori i Europolit, nuk ke pse e bën. Pra, është acaruar 23 vjeçari nga parakalimi, i ka bërë shenjë ndalo dhe pastaj në moment që ka ndodhur ndalimi, ka ndodhur ky episodi që mund të ketë pasur vënje dorën në qafë ose jo, e ç'rëndsi ka.